Histori e dhimbshme, miqtë e saj shpërthejnë në lot kur studentja gjendet e pajetë në rrënoja. Disa nga ata që humbën jetën nga tërmeti në Turqi u varrosën sot me dhimbje dhe lot. Kishte edhe të rinj të cilët dolën të pajet nga rrënojat e tërmetit tragjik që goditi Turqinë një ditë më parë. Bilanci me i fundit raportohet të ketë shkuar në 30 viktima. Me qindra janë të plagosur. Buse Demir, 27 vjeçë, e cila u diplomua në Fakultetin e Mjekësisë të Universitetit Izmir Katip Çelebi, Departamenti Stomatologjisë, po përgatitej për provimin e specialitetit në rrethin Bëyrakli ku jetonte me familjen e saj. Pas tërmetit që ndodhi dje, miqtë e Buse Demir deklaruan se ajo nuk po u përgjigje thirrjeve të tyre. Ekipet e kërkim shpëtimit arritën në rrënojat pas një kohe të shkurtër të gjenin trupin e pajetë të Buse. Duke marrë lajmin se Buse humbi jetën, të afërmit dhe miqtë e saj shpërthyen në lot. Trupi i Buse u soll në vendindjen e saj Turgutlu sot dhe u varros në varrezat Turgutlu të komunës metropolitane në Manisa, rreth mesditës. Në varrim babai i Buse, Osman Demir dhe nëna e tij, nëna e saj, Sezie Demir, që i mbjetuan rënojave, u ngushëlluan nga të afërmit e tyre. Një lutje lamtumire ju dha sot dhe Fatma Ostemel, Is Turk dhe Nazmie Dograujan, të cilët vdiqen nga tërmeti. Ata u varrosën në Bornova. Përveç të afërmëve të Turk dhe Dograujan, në namaza morën pjesë ministri i drejtësisë Abdulhamid Gul, ministri i mjedisit dhe urbanizmit Murat Kurum dhe ish-ministri i ekonomisë Nihat Zeubekci. Janë disa nga historitë e dhimbshme që la pas tërmetit tragjik i Izmirit në Turqi.